Që prej 1 shtatorit në vendin ton po zbatohet procesi i fiskalizimit. E në këtë proces është i përfshir edhe transporti urban dhe interurban. Por gjatë një vëzhgimi në teren, drejtuesit e mjeteve nuk janë të pajisur me aparaturën e lëshimit të faturës tatimore. Si pas kreu të shoqatës e transportit urban dhe interurban Dashnor Memaj, ky sektor ende nuk është gati dhe duhet shtyrje e afatit deri në krijimin e infrastrukturës për këtë sektor. Ne përpara kësaj faze kemi drejtuar disa kërkesa, duke qenë se paralelisht me kërkesat tona do të niste dhe procesi fiskalizimit. Kemi kërkuar ndërtimin e infrastrukturës e cila për transportin a shumë specifik se sektorit e tjerë, duke qenë se nuk kemi stacione, nuk kemi terminale, nuk kemi agjensi, cilat mund të shkojnë, janë faktor që ndërtojnë fiskalizimin për sektorin tonë. Janë edhe ato kërkesat ekonomike të cilat ne kemi shtjelluar disa herë, është edhe uzimin mbi çmimin për kilometër të biletave ndërqytetëse. Si pas të dhënave të drejtorisë përgjithshme të tatimeve në total, do të duhet të fiskalizohen rreth 120.000 subjekte. Edhe pse 1 shtatori shënon zbatimin e fazës së tretë dhe të fundit të fiskalizimit për transaksionet me para në dorë, biznes konsumator, ky afat duket ende shumë larg zbatimit të gjerë në treg.